Në fshatin Smirë të Vitis është bërë rivarrimi tre martirëve Smiras, Avde, Daot dhe Ali Aliu, të cilët ishin vrarë në vitin 1912 në për shtëpit e tyre. Ishtrat e këtyre tre martirëve që deri sot ishin të varrosur në për oborret e shtëpive të tyre, nga sot do gjenden në varrezat e fshatit Smirë. Në ceremoninë e rivarrimit, familjari e Bajram Aliu tha se ndjeti nderuar që në këtë përvjetor, por i varrosen ishtrat e familjarëve të tij. Kur ka arë, si tha historiani, në okupatori sërbë në 1912, nuk ka zjedh njerëzit, po kënë këzatit e ka azgjasu. Kështu që edhe familja jonë e ka përjetu një gjatë të thilë. Kur ka në ardhën policia, familja jeme ka pas 5 mashkuj. Dhe një baba im ka qenë 12 vjetë në të kohë, edhe kanë shifë nëna vetë dhe ato gratë që kanë qenë atë kanë futë në ogjak të shtëpisë. Kurse këta 4 i kanë pushkatu. Dhe ne sot do i bëjmë një nder tyre për rënjën e tyre heroike dhe bëjmë sot rivarrimin e tyre në varrezat e fshatit. Historiani Nazif Laçi tha se në vitin 1912, në fshatin Smirë, okupatori serb kishte filluar masakrat pikrisht nga familja Aliu. Ushtria sërbe në këto betejë ishte akvar. Ajo filloi masakrat në fshatin Tovogla, Trestenek, Gëshic dhe erdhi deri në Smirë. Masakrat në Smirë kanë filluar pikrisht te kjo mahalla e Alijajve, ku në përoborët e shtëpive kanë vra njerëzit. Edhe kjo familja Aliu i humbi 4 dëshmorë, 4 martirë, të cilët u vran nga pushtuesi serb. Në rivarrimin e këtyre martirëve Smiras, morën pjesë edhe deputet të Parlamentit të Kosovës nga radha televizjes Vetëvendosje. Lufta jonë i ka rënjët bukur herët, pra ajo që kemi përjetuar në vitit 90-a dhe 98-99, nuk është e para dhe e fundit, themi. E fundit, po shpreson që po, por shumë para kësaj ka pas dëshmorë në gjeneratat tona, herë me pushkë, e herë në mënyra paqësore, e herë me organizime të ndryshme, derisa kemi arritë në momentin kur një popull i tonë prapqohet kom dhe fiton mbi pushtuesin e vetë. Smira, si që tha edhe më herët, një vend i lasht i lirë, ka dhënë jashtëzakonisht shumë adhëtarë të cilët kanë kontribuar si për çlirimin e Kosovës nga Turqia në betejat që u përmendën kundër Perandorisë Osmane dhe Shefqen Durgut Pashës, po ashtu edhe gjatë pushtimit sërbë. Sipas familjarëve, në tetor të vitit 1912, bashkë me Avde, Daot dhe Ali Aliun, ishte vrarë edhe Elmaz Aliu, ishtrat e së cilit nuk janë gjetur kurrë.